Unë nuk jam pjesë e strukturat LSI-së, se të morë vendimun, jam apo së jam. Nësa ato do përjashtën ato, është drejtë e tyre. Mandati ishte imi dhe nuk mund të shkënjë votusë të mi. Po të ndjeshtë të rëtharë, nuk do ishte këtu. Sepse nuk mund të rëthërë mirë qytetarë të Kamzës, Paskuçanë dhe gjithë të janë e se mbesutën dhe votutën dhe në 2013 dhe në 2017.